Ilirian Celibashi nuk I kurseu argumentet që provonin se shefi I legalizimeve në Lushnje kishte shkelu ligjen, por tregoi mëshirë tek gjoba që I vendosi ati. Arben Qëlliu u shpall fajtor pasi I kishte dhënë deputetit socialist Bujar Çela disa leje legalizimesh për t'i shpërndar tek qytetarët. Astral kryet vetëm pas dorëzimit të një kërkese dhe kërkesa është një formular tip që gjendet në sportelet e shërbimit online. Nenit 91.1 të kodit zgjedhor ku përcaktohet se nuk mund të përdoren ose të vijnë në mbështetje të kandidatëve të partive politike ose të koalicioneve zgjedhore, nuk paraqitet asnjë provë për të vërtetuar se veprimtaria e tij në lidhje me këtë fakt të prezantuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim është kryer në përputhje me ato protokolle të cilat I ka përcaktuar ligji për kadastrën. Për të gjitha këto shkelje, Arben Qalliu do të paguaj vetëm 15.000 lekë të vjetër. Në shumën e 1.500 lekëve për shkelje të nenit 92 të kodit zgjedhor. Ky është ndëshkimi I parë që merr KQZ-ja ndaj një zyrtari, I cili ka shkelur ligjin duke përdorur funksionet shtetërore për fushat. Gjoba, si pas vendimit të komisionit, duhet të niste nga 30.000 lekë të vjetër dhe maksimumi është 500.000 lekë. Ngelet e paqartë se si kryekomisioneri caktoi një penalitet sa gjysma e vlerës minimale. E po ashtu nuk dihet nëse ky ndëshkim do të friksojë zyrtarë të tjerë në të ardhmen që të jenë të kujdesshëm.